Ish ministri i bujqësisë Edmond Panariti thot se skema e qeverisë për mbështetjen financiare të fermerëve, buqëve dhe blegtorëve ndëshkon të vegjëlit dhe favorizon supermarsit. Lëvizja Socialiste për Integrim thot se skema e qeverisë për mbështetjen financiare të fermerëve, buqëve dhe blegtorëve ndëshkon të vegjëlit dhe favorizon supermarsit. Në një dalje për mediat, ish ministri i bujqësisë Edmond Panariti tha se kjo skemë ndëshkon të vegjëlit dhe favorizon të mëdhenjtë. Bujqësia e cila është dega më e madhe dhe kryesore prodhuese e ekonomisë së këtij vendi, përgatitet të financohet nga skema të cilët nxjerrin jashtë loje fermerët e vegjël, fermerët e mesëm, buqit dhe blegtorët e varfër, të cilët janë ata që ndodhen në nevojë urgjente për financime nga buxheti i shtetit. Dhe këto fonde qartazi po favorizojnë vetëm të mëdhejt dhe të fuqishëm. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi ka reaguar ndaj paraardhësit të tij Edmond Panariti për subvencionet e fermerëve në një postim në Facebook. Peleshi në reagimin e tij shpreh keqardhje për kolegun e LSI, që sipas tij ashtu sikurse shumë të tjerë harruan se çfarë predikonin kur ishin në pushtet për 4 vjet me Partinë Socialiste. E vërteta sot është shumë larg nga ish ministri dhe qeveria është sot shumë më pranë fermerëve se dje. Me bindjen se vet kolegu thot atë që i thon dhe thot dhe jo atë që mendon se duhet të thënë, i ja disa fakte dhe shifra që Këtë vit kemi 6.000 aplikime nga fermerë të vegjël, 25% më tepër se dje. Nxitja për bashkimin në shitje të fermerëve të vegjël, duke përjashtuar bashkimet e tyre nga TVSH-ja e duke siguruar për to 25-50% më tepër financim krahasuar me fermerët individual, është mbështetje reale për rritjen e të vegjëlve dhe as pak për mohim mundësish për ta.